ndahet nga jeta socialisti i orëve të para, shoferi Nanos dhe i Majkos. Ditën e sotme është ndarë nga jeta një socialisti i orëve të para, Bashkim Lozi. Ky i fundit vdiq në moshën 62 vjeçare pas një sëmundjeje të rënd. Lajmi konfirmohet nga miqtë dhe të afërmit e tij. Njerëzit që kanë punuar me të e cilësojnë si një nga socialistët i cili ka sakrifikuar shumë në kohë të vështira. Ai ka punuar si shoferi Nanos dhe Pandeli Majkos në kohën kur ata mbanin postet kryeministrore. Bashkim Lozi njihet si luftëtar i betejës së socialistëve, një prind, një njeri shkëlqyer dhe një mik i të gjithëve.